Zonja dhe zotërinj, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 14 kundër zhvillimet kryesore veçoj. Me 309 vota, Bundestagu Gjerman zyrtarizon votën pro hapjes së negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Nëse për fqinjin tonë nuk ka kushte, për Shqipërinë janë 9 të tilla që kushtëzojnë pa fat nisjen e kapitujve të negocimit. Ministri Klosi replikon në distancë me kryebashkiakun Veliaj. E zhvejk jo vetëm në Ministrinë e Turizmit, por dhe në bashki dhe në të gjithë Shqipërinë, i përgjigjet Klosi sulmeve të një dite më parë të Veliajt. Informatori që nxori në dritë skandalin telefonik Trump Zelinski është zyrtari CIA. Zbulimin e bëjnë mediat amerikane, ndërsa Donald Trump flet për tradhti dhe spionazh. Zbulohet projekti që do të zëvendësojë impjantin mitik San Siro. Stadiumi i ri i Milanit dhe Interit pritet të kushtojë 650 milionë euro dhe për ndërtimin e tij do të duhen 3 vjet. Dalemi tani më hollësisht tek lajmet. 137 kg është sasia e kokainës që u kap në portin e Durrësit pas kontrolleve në 2 kontenier me banane të bllokuar në port dhe që vinin nga Greqia. Policia ka vënë pranë nga 2 persona. Të arrestuarit janë Altin Myslihaka dhe Ardian Bega, ndërsa është shpallur në kërkim Gentian Malindi. Kontenierët kanë kaluar nga Greqia për në Shqipëri, ndërsa kokaina ishte nisur nga Ekuadori. Në funksion të dorëzimit të kontrolluar, u sekuestruan 137 kg lëndë narkotike, kokain, dhe u arrestuan shtetasit me iniciale AB 53 vjeç dhe AM 35 vjeç, të 2 banues në Durrës, si dhe u shpall në kërkim shtetasi me inicialet GM. Gjatë hetimjeve të deritanishme, rezulton se këta shtetas ishin pritësit e kësaj lëndë narkotike në qytetin e Durrësit. Këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe personat të tjerë në portin e Durrësit, duke shfrytzuar faktin që kishin akses në hyrje dhe daljet në port, bën të mundur nxjerrjen e një sasie lëndë narkotike nga konteneri ku ndodhej në sheshin e kontenierëve dhe dërgimin e saj në një zonë të sigurt që ata mendonin, por që ishte që është sekuestruar nga policia gjatë operacionit. Bundestagu Gjerman i jep dritën jeshile çeljes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ndërsa për Shkupi nuk kërkuan data dhe afate kohore konkrete. Tirana duhet të plotësojë më parë 9 kushte. Me 395 vota pro dhe 188 kundër, Bundestagu Gjerman votoi pro çeljes së negociatave për antarësimin e Shqipërisë. Për Maqedoninë e Veriut dhanë mbështetjen e tyre 465 deputet. Të gjelbrit ju bashkëngjitën kërkesës së 2 partive të koalicionit, CDU, CSU dhe SPD, megjithëse ishin kundër kushteve shtesë të Bundestagut për Shqipërinë, një kompromis ky të cilin ju desh ta bënte më parë edhe Partia Socialdemokrate, në mënyrë që Shqipërisë t'i jepej dritë e gjelbër për negociatat. Debati që parapriu votimin ishte deri diku i qetë dhe u hap nga eksperti i Europës lindore Josip Juratovic nga SPD, i cili e vuri theksin kryesisht tek përparimet që kanë bërë vendet në fjalë. Njësoj me të argumentoi dhe Florian Hans, dhënësi i grupit parlamentar të CDU-CSU-s për Europën, pasi kujtoi Shqipërisë krizën e brendshme politike, korrupsionin, krimin e organizuar, por edhe idenë për Shqipërinë e madhe. Ai diti t'i kthente këto mangësinë argumente pro çeljes së negociatave, thot Deutsche Welle. Çfarë të bëjmë? Ta lëm Shqipërinë vetëm? Do të humbim një rast historik nëse i kthejmë shpinën Shqipërisë. Më e zjarrt ishte fjala e deputetit të gjelbër Manuel Sarazin, i cili u shpreh indinjuar me atë që e quajti arrogancë të Bundestagut për vendosjen e kushteve të reja. Nga ana tjetër, Peter Bayer nga CDU lëshoi kritika ndaj Shqipërisë, duke i referuar vendimit për ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiria, i u shpreh: Nuk gënjehemi me këto dhe kërkojmë dënime zyrtarësh të lartë. Votimi në Bundestag pasoi dritën jeshile për hapjes së negociatave nga grupi parlamentar i CDU-CSU-s, por poja për Shqipërinë u shoqërua me 9 kushte të ndara në 2 bloqe. Prioritare janë reforma zgjedhore, ngritja e gjykatës së lartë dhe kushtetuese, ndërsa pikat e tjera hyjnë në bllokun e dytë, të cilat duhet të plotësohen kur të hapen negociatat. Vendimi përfundimtar për 2 vendet pritet të merret në Këshillin Evropian në muajin tetor, nëse të gjitha vendet, e kryesisht Franca dhe Holanda, do të bien dakord.
Jo me të tjera zhvillime, Partia Demokratike pritet të zhvillojë këtë fundjavë një mbledhje të forumeve të saj drejtuese nisur nga nesër, ku në orën 18 Kryedemokrati mbledh kolegjin e kryetarëve, ndërsa të diel në orën 11 do të ketë një mbledhje të përbashkët të kryesisë dhe ish grupit parlamentar. Në fokus pritet të jetë aksioni opozitës dhe platforma mbi të cilën po punon Partia Demokratike për zgjidhjen e krizës që përfshin reformën zgjedhore, drejtësinë e pavarur dhe atë që njihet si paketa antimafia, e që në thelb godet kontratat koncesionare të qeverisë, ndërsa mbrëmjen e dieshme kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi. Takimi ka zgjatur rreth 60 minuta dhe në fokus ka qenë çështja e reformës zgjedhore, për të cilën Partia Demokratike propozoi ngritjen e një strukture të posaçme që në përbërje të ketë nga një përfaqësues të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Pjesë e diskutimit kanë qenë edhe propozimet e opozitës për reformën, mbi të cilën ekspertët po punojnë prej disa ditësh. Majoranca socialiste i rikthehet idesë së një kompleksi të ri parlamentar që për çështje fondesh ishte lënë mënjan gjatë qeverisjes së demokratëve. Kryeparlamentari Ruçi ka marrë autorizimin për të avancuar negociatat në lidhje me projektin që parashikohet të kushtojë mbi 11 miliard lekë të reja. Nëse Ministria e Financave do të refuzojë të mbulojë shpenzimet, atëherë kuvendi ka edhe një plan të dytë. Byroja e Kuvendit vendosi të kërkojë Gramoz Ruçi të avancojë me projektin e ndërtimit kompleksit të ri parlamentar. Ai parashikohet të kushtojë mbi 11 miliard lekë të reja. Godina e Parlamentit të Shqipërisë është një monument kulture i kategorisë së dytë dhe ndodhet në zonën e mbrojtur në qendër të Tiranës, por ambientet e saj janë pamjaftueshme për ligjvënësit, të cilët po i rikthehen edhe një herë idesë të ndërtimit të një kompleksi të ri parlamentar që do të ndërtohet brenda 4 viteve. A2 CNN mësoi se firma me cilën kuvendi po negocion është e njëjta që Josefina Topalli përzgjodhi fituese kur drejtonte kuvendin. Por projekti është i ndryshëm. Godina e re modernizuar do të ndërtohet mbi atë ekzistuese të kryesisë së kuvendit ose ish komitetin qendror. Zhvillimi i aktivitetit në 2 godina, në atë të sallës së seancave plenare dhe godinës ku ndodhen zyrat e kuvendit, krijon vështirësi në zhvillimin e aktivitetit të përditshëm parlamentar, si dhe kosto shtesë. Përveç negociatave me firmën projektuese arkitekturore, kuvendi do duhet të bindë dhe Ministrinë e Financave për të dhënë dritën jeshile dhe të japë 11 miliardë 250 milion lekë, që do të shpenzohen në 4 vjet për ndërtimin. Nëse financat refuzojnë, kuvendi ka gati planin B, rikonstruksionin e godinave të vjetra. Shumë pak shenja kanë mbetur në ambientet e parlamentit për të dëshmuar protestat e dhunshme të opozitës para këtij institucioni, por me sa duket, frika e molotovëve dhe lëndëve piroteknike është ngulitur thellë në mendjet e deputetëve, të cilët kanë vendosur të blindojnë kuvendin e Shqipërisë. Plot 80 milion lekë do të harxhohen për sigurinë e tyre. Për vitin 2020, duke patur parasysh protestat dhe trazirat e ndodhura gjatë vitit 2019, është vënë duke edhe nga Garda e Republikës se mungojnë masat e sigurisë si rrjeta metalike dhe xhama të blinduar. Kërkohet të vendosen dritare me xham të blinduar, 186 copë, dhe grila metalike 256 copë, në vlerë totale 57.1 milion lekë. Furnizim vendosi dyert të blinduara 47 copë, me vlerë 22.9 milion lekë. Pjesë e planit B të shpenzimeve deri në 2022 është rikonstruksioni i sallës së seancave plenare, me një vlerë prej 161 milion lekësh, ndonse ishte rikonstruktuar në 2010 nga Josefina Topalli. Për të ecur me hapjen e kohës, kuvendi ka vendosur të bledhë makina të reja. Në këtë mënyrë, brenda këtij mandati, nuk do të ketë më makina më të vjetra, sesa prodhim i vitit 2012. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka rishpallur vendet vakante për kandidatët që duan të garojnë për të qenë antar të gjykatës kushtetuese. Rishpallja erdhi pasi Komisioni i Emërimeve në Drejtësi vlerësoi se vetëm 2 nga 15 kandidatët që aplikuan për të zënë vendin e ish-gjyqtarit Besnik Imiraj mund të vazhdonin garën. Ligji parashikon se në garë duhet të jenë 3 kandidatë dhe nisur nga kjo, Kreu i Shtetit ka shpallur thirrjet për aplikantët e interesuar që kanë afat deri më 18 tetor. Në garë janë Besnik Muçi dhe Regleta Panajoti. Pas ngritjes së organeve të reja të drejtësisë, pritet dhe krijimi i byros kombëtare të hetimit. Policia e strukturës së posaçme antikorrupsion do të ketë në përbërje 60 hetues, ndërsa për të bërë pjesë e saj duhet kalohet një proces rigoroz filtrimi. Byroja kombëtare e hetimit do të ketë në përbërje 60 hetues, ndërsa njësia që pritet të mbështesë prokurorinë e posaçme do të ketë dhe drejtuesin e saj.
Por ngritja e byros kombëtare do të nisë menjëherë pasi Këshilli i Lartë i Prokurorisë të marrë vendim për funksionimin e SPAK dhe të emërojë drejtuesin e prokurorisë së posaçme. Këshilli i Lartë njofton se për zgjedhjen e drejtorit dhe hetuesve të atyre që ndryshe do të njihen si policia gjyqësore e SPAK do të ketë një proces rigoroz dhe sfidues. Kandidatët që do të paraqesin interes do vlerësohen në bazë të aftësive profesionale, integritetit, por dhe aftësive mendore dhe fizike. Fillimisht ata duhet të plotësojnë një formular online dhe deklaratën e pasurisë dhe figurës, e më pas nëse e kalojnë këtë fazë, do të duhet të kalojnë 2 provime me shkrim, një intervistim me panelin e SPAK dhe një testim fizik e shëndetësor. Byroja kombëtare e hetimit është e ngjashme me FBI-n amerikane, e cila heton krime të nivelit të lartë në Shtetet e Bashkuara. Gjithashtu është menduar që pas përzgjedhjes, hetuesit e byros kombëtare të hetimit të trajnohen në Akademinë e FBI-s në Virginia. Pas sulmeve të kryebashkiakut të Tiranës edhe ndaj ministrit të mjedisit Blendi Klosi, ky i fundit ka reaguar duke treguar se kush është ushtari i zhvejk, siç e cilësoi Veliaj atë që bllokon zgjerimin e kompetencave të bashkisë. Sa për lejet mjedisore të biznesit, Klosi tha se do të eliminohen pasi janë barë për subjektet private. Për një zhvek në një zyrë që s'do t'i ikin këto letrat edhe korrupsioni që merr me lejet mjedisore, të gjithë kryetarët e bashkive nga tropoja ngjyrë kase do të marrin ministrin edhe për një lokal që bën zhurmë, se nuk ka gjas në botë, siç nuk jam bindur, të bindesh një qytetar që s'e ke këtë kompetencë. Ky ishte qëndrimi i Erion Veliajt ndaj Ministrisë së Mjedisit dhe personave të caktuar, që sipas tij po mbajnë peng kalimin e lejeve mjedisore në kompetencë të bashkisë. Por pas sulmeve të Veliajt, nuk ka vonuar reagimi ministrit Blendi Klosi. Zoti Klosi, kush është zhveku në Ministrinë e Mjedisit, ashtu siç e cilësoi edhe zoti Velia, i cili mban peng lejet mjedisore? Besojmë njihni për kaq shumë vitesh, asnjëherë nuk reagoi për deklaratat e kolegëve edhe për ato çfarë ndodhin brenda problematikave tona. Ushtari mirë zhvek ndodhet kudo në Shqipëri. Sa për lejet mjedisore të tipit C që Velia e këmbgulti marrë në përgjegjësi, Ministria jo vetëm nuk do t'ja kalojë pushtetit vendor, por do t'a eliminojë këtë procedurë për biznesin, duke e konsideruar barë të shtuar. Besoj që kjo është një lehtësim për komunitetin e biznesit, siç e thash, janë 5500 subjekte në rreth 55 kategori të ndryshme që do të përfitojnë nga heqja fare e lejeve tipit C. Mendoj që ka ardhur kohë që të eliminohen përfundimisht lejet C. Leja mjedisore tipi C aktualisht miratohet nga Agjencia Rajonale e Mjedisit dhe është e detyrueshme që biznese si fura buke, gomisteri, lokale dhe restorante duhet të garantojnë që nga aktiviteti që kryen nuk ndotin mjedisin. Informatori që nxori në dritë skandalin telefonik mes presidentit amerikan dhe atij Ukrainës është një zyrtar i CIA. Zbulimin e bëjnë mediat amerikane, ndërsa vetë Donald Trump flet për tradhti dhe spionazh. Informatori sekret që zbuloi telefonatën kontroverse mes Trump dhe Zelenskit, duke çuar në hapjen e bisedimeve për shkarkimin e presidentit amerikan, është një zyrtar i CIA-s. Sipas Washington Post, New York Times dhe Reuters, personi i pa identifikuar kishte punuar më parë edhe për shtëpinë e bardhë. Mbi bazën e raportit që u bë publik të njëjtën, informatori pretendon se zyrtar të lartë të shtëpisë së bardhë ishin përpjekur të fshinin detajet e telefonatës, ku Trump i sugjeronte homologut të Ukrainës të niste hetimet për rivalin politik Joe Biden dhe djalin e tij Hunter. Ndërka i zbulohet një regjistrim audio i Donald Trump, ku ai kërkon të di se kush ja kishte zbuluar detajet informatorit, duke cilësuar burimin si një spiun dhe tradhtar. Në një referencë të qartë të kohës kur spionët ekzekutoheshin, ai u shpreh: E dini se ç'bënin në të kaluarën kur tregoheshim të zgjuar me spionët dhe tradhtarët, e menaxhonin ndryshe nga tani situatën. Komentet u dënuan ashpër nga kryesuesit e 3 komisioneve në dhomën e përfaqësuesve. Sipas tyre, kjo përbënte intimidim të dëshmitarëve dhe përpjekje për të penguar drejtësinë. Sipas raportit të informatorit, transkripti i bisedës telefonike të kryer në 25 korrik nuk ishte ruajtur në sistemin e zakonshëm kompjuterik, por në një tjetër që përdorej për informacione të klasifikuara. Demokratët e akuzojnë Trump se u përpoq të hidhte balë mbi Biden me ndihmën e Ukrainës dhe se e përdori mbështetjen ushtarake si mjet presioni. Si çdo të premte, kolegja Alba Prifti na informon nga zyrat qendrore të CNN në Atlanta lidhur me disa prej ngjarjeve të mbuluara nga giganti mediatik. Ndjekim raportimin.
4 vjet që nga kulmi i influksit të emigrantëve në Evropë, përpjekjet për të ralluar ardhin e tyre duket se po funksionojnë. Organizata Internacionale për Migrantët raporton se më shumë se 43.000 migrantë hynë në Evropë nga deti mesdhek të vit. Një numër që tregon një rënje 31% nga viti 2018. Vdekjet si rezultati i mbytjeve në det kanë rënë po ashtu 55%. Por dhe pse statistika tregojnë se më pak migrant nisen për kontinentin evropian, ata që marrin rrugën thonë në një kronik ekskluzive për CNN se do t'ishte më mirë të vdisnin se sa të ktheheshin në vendet e tyre. Le të ndjekim kronikën. Roja bregdetare libiane i hedh një litar shpëtimi një varke të mbushur me emigrant, por ajo e rikthen mbrapsht në ujë. Nuk e duam vërtet një burr. Që prej fillimit të 2014-s, më shumë se 33.000 njerëz kanë vdekur në përpjekjen për të kaluar mesdheun, sipas organizatës ndërkombëtare për migracionin. Por prap këta njerëz nuk duan të shpëtohen, pasi kjo nënkupton kthim në atë dhe. Një nga marinarët hidhet në det dhe lidh litarin tek varka. Pat dëshirë emigrantët hipin anijen e rojës bregdetare. Vdekja është më mirë, thot një grua. Mes të shpëtuarve dhe shpëtuesve nuk ka një klim të mirë dhe dëgjohen shpesh mallkime. 28 njerëz gjendeshin në varkën rakitike, 22 nga Somalia, 5 nga Bangladeshi dhe 1 nga Jemeni. Të gjithë duan të shpëtojnë konflikteve dhe varfërisë. Erdha në det për shkak të luftës në vendin tim. Bashkimi Evropian paguan qeverinë e Tripolit me më shumë se $250 milion për të ndaluar fluksin e njerëzve të lodhur e të varfër drejt atyre që i shohin si brigje të bekuara. Paratë e BE-s financojnë rojën bregdetare dhe në mënyrë indirekte mbështesin qendrën e ndalimit për të ndaluarit. Gati 6.000 njerëz janë të bllokuar në qendrën e ndalimit Tariq al-Sika e më shumë gjatë do dërgohen në vendet e tyre. Organizatat kanë kritikuar kushtet në qendrat e ndalimit. 18 vjeçara Danait nga Eritrea thot se trafikuesit e kanë sulmuar seksualisht. Më kanë rrahur me rrip, kujton ajo. Pastaj na përdhënuan. Tani është shtatzënë, gati për të lindur në qendrën e ndalimit pa asistencën e nevojshme mjekësore. Pranë kampit në periferi të Tripolit, lufta mes fraksioneve të ndryshme libiane vazhdon. Vendi është bërë arenë e rivaliteteve lokale dhe rajonale. Çmenduria vazhdon të tolerohet nga bota, për aq kohë sa do të mbetet brenda kufive. Nga një hetim 2 vjeçar është zbuluar se korrupsioni, ndotja e qëllimshme e vendit dhe një ujdi për shitje armësh nga një shtetas amerikan i Kalifornisë kanë ngadalësuar progresin e kombit më të ri afrikan, Sudanit Jugut. Hetimet janë mundësuar nga një nga fytyrat më të njohura të Hollywoodit dhe partnerit të tij në aktivizëm. Flitet për aktorin George Clooney dhe John Prendergast, të cilët së bashku kanë krijuar fondacionin Sentry, nëpërmjet të cilit ata shpreson të ndalojnë grabitjet në shtetin e Sudanit. Kolegja Nima El Bagir është ulur për një intervistë me kothemeluesit e fondacionit dhe i pyet ata pse është e rëndësishme kjo që po ndodh në Sudanin e Jugut për reston e botës. Ujëra të ndotura, korrupsion dhe një Amerikan të cilin Departamenti i Shtetit e akuzon për shkelje të sanksioneve. Të gjitha janë zbuluar nga një hetim i ri për korrupsionin në Sudanin Jugor, që është drejtuar nga personazhi më i njohur i botës dhe partneri i tij në aktivizëm. Ajo që ne kuptuam ishte se nuk do të ishim në gjendje të turpëronim kriminalët e luftës, por mund ta bënim këtë me persona që jetojnë disa kilometra larg nga këtu në një shtëpi të bukur. Ajo që ne dëshironim të bënim ishte vështirësimi i jetës për persona që përfitojnë nga mizëritë dhe që pastaj veshin kostume e shkojnë në restorante të mira. Aktualisht vazhdimi i konfliktit shpërblen, gjithashtu edhe vazhdimi i shkatërrimit të demokracisë. Ne dëshirojmë të ndryshojmë strukturën e nxitjes nga luftë në paqe, nga mungesa e sundimit të ligjit në transparencë dhe qeverisje të mirë. Raporti identifikon punën e fshehtë të kriminalëve të dyshuar dhe individëve të korruptuar, përfshirë një Amerikan nga Kalifornia, Ira DeLorean, i cili akuzohet për tentativë shitje të armëve me vlerë $43 milion ndaj një shefi ushtarak të Sudanit Jugor. DeLorean ka pranuar fajin para një gjykate federale për shkelje të eksportimit të armëve. CNN tentoi të kontaktonte kompaninë e tij, por nuk mori përgjigje. Aktori akuzoi gjithashtu edhe një kompani kineze nafte dhe një të Malajzisë
për ndotje të mjedisit. Asnjëra nga këto kompani nuk pranuan të komentonin për CNN. Kur Sudani Jugor fitoi pavarësinë në korrik të vitit 2011, pati shumë shpresë. George Clooney dhe kolegu i tij aktivist ishin ndër vëzhguesit që ndihmuan në mbajtjen e referendumit të lirë dhe të drejtë për pavarësi nga Sudani Verior, por ky vend është kthyer në një magnet për biznesmen që adhurojnë korrupsionin. Aktori me famë botërore që dëshmon horroret e luftës me anë të hetimit të tij të detajuar, thotë se ka kohë mjaftueshëm që bota të veprojë. Princi anglez Harry, gruaja e tij Meghan dhe djali i tyre 4 muajsh Archie nisën vizitën e tyre në kontinentin e Afrikës, në Cape Town. Gjatë turit afrikan, Harry do të vizitojë dhe shtetin e Angolës, ku nëna e tij, princesh Diana, nisi iniciativën e pastrimit të minave toksore më shumë se 20 vjet më parë. Gjithashtu, ai do të vizitojë dhe shtetin e Botswanës dhe Malawi, ku do të supervizojë projekte humanitare, ndërkohë që djali i parë për çiftin mbretëror Archie la mbresa shumë të mira, ndërsa mori pjesë në takimin e tij të parë zyrtar me prindrit e tij dhe kryepeshkopin e famshëm Desmond Tutu. Kalojmë tani tek zhvillimet sportive. Milani dhe Interi zbuluan 2 projektet finale për stadiumin e ri, i cili do të zëvendësojë impjantin mitik San Siro. Të 2 projektet parashikojnë rinovimin e të gjithë zonës për të krijuar një qendër të rinovuar sporti dhe argëtimi. Sipas planit, pavarësisht se cili model do të zgjidhet fitues, stadiumi i ri i Milanit dhe Interit parashikohet të kustojë 650 milion euro dhe do të nevojitet 3 vite për të ndërtuar. Pengesa e parë që duhet të kalojë projekti i 2 klubeve të Serie A lidhet me komunën e Milanos, e cila më 10 tetor do të vendosë nëse projekti ka interes publik apo jo dhe do të votojë për miratimin apo refuzimin e stadiumit të ri. Tifozëve ultras të Juventusit që u përfshin në operacionin policor baneri i fundit në mesin e muajit shtator, ju është ndaluar hyrja në stadium për 10 vitet e ardhshme. 38 persona mbetën në arrest, ndërsa 6 të tjerë kanë përfunduar pas hekurave pasi për herë të parë janë gjetur prova konkrete të lidhjeve me krimin, zhvatjen, pastrimit të parave dhe dhunën. Prokuroria italiane tregon se ky nuk është rasti izoluar, por mbetet rrezik për shumë klube italiane, të cilat e kanë denoncuar këtë problematikë. Dhe ishte gjithçka për këtë edicion informativ, ndërkohë që në edicionet e radhës do të jeni me kolegen Denisa Pasholli. Shikim të këndshëm.